u pezullua nga Rama, Arben Malaj reagon ashpër. Pas vendimit të qeverisë për të pezulluar nga detyra si antar i Këshillit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, ka ardhur dhe reagim i fortë i Arben Malajt. Të dashur miq, sapo më njoftuan se qeveria ka vendosur pezullimin tim si antar i Këshillit mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë. Tani do ta kemë më të lehtë të përballem publikisht dhe ligjërisht me shpiftësit dhe abuzuesit me pushtetin. Falenderoj të gjithë ata që më kanë pushtetur dhe inspiruar që vendi tim të shërbejë me dashuri, profesionalizëm dhe integritet. Sfidat më të paafta dhe shpiftësit i kam fituar për herë moralisht dhe ligjërisht. Asnjë karike ministrore apo partiake nuk më ka penguar në angazhimet e mia profesionale, shkencore dhe politike. Ju falenderoj, reagon Malaj.